Të respektuar shikues të televizionit Dili dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë. Në emisionin e sotëm Bisedë në studio, kemi ftuar një veprimtar, një luftëtar të lirisë, veteranin e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës, zotrin Vesel Kelmendi nga fshati Vajenik i komunës Skënderajt. Mirëserdhet. Mirësugjeta. Mirë Vesel në studion e Radios Kosova e Lirë. Mirësugjeta. Në këtë emision zakonisht flasim me veprimtar, me luftëtar të lirisë, me të burgosur politik, me njerëz që kanë dhënë kontribut për kombin e Atdheut. Në mesin e tyre, ju sot në moshën 81 vjeçare, keni çka kujtoni nga e kaluara. Jo të gjitha do të kemi mundësi të shpalosim, po disa momente kryesore prej fëminisë, në familjen e juaj, ku keni lindur, ku jeni rritur, dhe ato vitet e para të jetës që marrën mend fillim disa aksione që ka kryer Serbia në atë kohë. Të shkojmë këtu me radhë në fillim për fillim bisedës në familjen ku keni lindur, kush është baba, kush ka qenë baba, të tjerë familja dhe shkollimi më vonë. Unë jam lindur në Vajnik, nga fisi Kelmendit, Vesel Deli Kelmendi, babgjyshi jam Nur Droga, që ashtu në thirë ata. Po, Droga që unë, po. Jena konë shpiko që e modhe. Si atë herë muat i motë, ashtu... Po, atëre me 20 vete, 15 vete. Në gotë 20 antorë të familjes, po, po gotë ma kesh këna hje këna se do, se ata që cirkon ma pak familje. U konë... babgjyshi jam u konë miftar katuni. Qërë dikush i ka thonë... Kërë plak i ka tunit, kërë plak i ka tunit, piftar, po. U konë... Migja i jem Shaboni, tanë që nesim si mas... U konë edhe i Rëbjaq, u konë dy vjetë në Gjermoni, mas dy vjetë e orëve që u konë pas kënu njerë për to që sështë gjallë kërkun, mas anena ka orët. Migja i vlovi Galen Ahmeti, vlovi i Nurës, i babgjyshit tem, u konë pjesëmarrës në luftën e në Këshiqit në Malzi. Ata e në këgja ka la blakë, jem nja 2-13 i kom me emna, po i kom shkru që e në konë aty. Kanë shku vëllëtarë me luftu në këpohë këndër Malizim. Në shku vëllëtarë me luftu ju ka prizë që e droga. Aj, zë që e droga u prej në lim, se fër një moni, Hasan Seferi një mu, Hasan Seferi ka 20 vjeqar për shenj që u vrobat me gjazësirë atëja ka pru shodhin edhe plisin shenj të shpia që u vrobat je. Djoli tina Muslija ka vërë në shpuzën për të gërit, Ibrahim Droga edhe u varru atje, Jashar Nimoni u varru atje, Hises Mojli, Galen Ahmeti, Nezir Droga, nesës për të nxekrit me emna se i rkret një 2-13, këta i rkon pjesëmarrës në luftën në Këshiqit, ku kon edhe në Këshiqit atë, se Rui Selmoni i kushëtone është, po. I mahalë zëmera i nesë ata aty. Tanë që baba jem, u kon luft të Këleshinit, bashkë me Muj Hajrizin, me Shabakotyri, Shabakotyri kon komandanti brigodës. U kon kryesor Zeqir Litoni, ma, po komandanti brigodës dvojnikut, u kon Shabakotyri. Vetë 12 e ka njës luftën në Kolludër, të shkulla mbyllin të jere usit në Kolludër. Aty e në ordocajt e rëzhojës, e kanë morë Shabakotyri, një ndonë luftë aty se shkon gatë me hinë kretë fillë për filli, edhe u varru Shaboni. Tani ka bojt baba jem në shpinë e ka pru, u konë luftor, Muj Hajrizi, Fejza Lushi, që ta jenë konë të vejniku 12, jenë konë Rusejtë Zeqiri, Berë Zeqiri. Në frontën e Kolashinit në atë kokë, të prejnë luftërëvisë, po. Kolashinit, mas por jenë hinë kullë, në Kolluder, të kulla milin të erëfësit, tani që ashtu dekrej që dejnë tregë. Që në shkuët, të asish. Tani masa njëna, jenë konë botë, boba jam konë luftën e Shaban Pëllushës, me Muj Hajrizin,
Ferizja xori, boba mizja i mujs u kon mazen bejten. Ja xarni moni, boba i Ferizit u kon luften e në kshiqit. Ferizi, bashk luftori a zembejtës. Muj Hajrizi, bashk luftori i Shaban Pëllushës. Asmon Hajrizi i Vlajtina, a dit që vro Shaban Pëllushë, dhe Mehmet Gradica, a ju vro në Tërsenike dhe ka hup kufuma. Boba e më varru muja, ata kanë pështu. Këta është një në konë bashkë luftorën Shaban Pëllushës. Tanë që, që thash, Migja e Mgallan Ahmeti, Migja i Bobës të e Mgallan Ahmeti, pjesë marrë luftën e në Kshiqit. Boba e më në Këleshin, edhe ushtor, edhe bashkë luftori Shaban Pëllushës. Une, luftari ushtrisë shtrimtarë të Kosovës. Dhe djoli jam ushtori ushtrisë shtrimtarë të Kosovës në katër gjenerata. Katër gjenerata, prej luftës në Kshiqit, deri në luftën e ushtrisë. Deri luftës ushtrisë shtrimtarë të Kosovës. Po, një tradit e zakonshme atëtare. E në ato vitet e kur keni fillu me mbajt men, vitin 1946, 47, kanë qenë aje aksioni e otë kupit, i kanë thonë aksioni i marrës gjojët të pricave. Po. Ashtu e s'ko një aksion mja marrë ato që kanë tepër, a në vërtet e kanë marrë dhe buken edhe milin magje. Shka të kujtohet, të kujtohet pak ajo kohë, keni qenë 7-10 në të kohë. Unë e kumë qenë që ashtu ka gjatë, se njeve edhe na kanë shkru mas vokti. Po. Familë, babalorët e s'ka po... Një vjetë e dyë, një vjetë e dyë dota, që ashtu është po. E mojnë me në mirë aksionin, atëherë Fukarallokun, që sotin në 47-ës, ne afshishin mojën me kratë pulles. Që ashtu është po. Theshin kitë më sheftë. Neve ne kanë morë, për mojnë i zikëshin posë për gjdo antorë familës, s'ka 2 kila atje, ose 3 kila në ditje, për këtu është i kanë morë, ja u kanë qunë malëzi. Nuk ka posë të pricë. Mojnë men ka posë gjenë burg për vishak që s'kanë posë, e ka posë vishin të akshyrshin një orë, aja si që t'ke një mikila, dhe ke 2 mikila. Tanë që duft halku me ble, ose me shkun edhe i kanë qurë dhe në burg. Kanë qurë, burg e i kanë vëro për vishak. Edhe i kanë vëro për vishak. Aja nuk u konë vishak, s'ka posë të pricë, po s'kesh. Vishin, qërle api ki që ka, so vjeta ki që ka, që ka smesht të qeshin. Pasha zëtën kanë ble halku, kush ka mujt ka ble me dërzu mishin, kush ka mujt i kanë qunë burg, besa kanë vro, kanë qunë burg, kanë vro, për vishak të akreshin, nuk u gjirë keme ble, nuk u gjirë keme ble, pej vojniku, një stëgë, në pej, në përzeren, bo bajam me një kusherin, bajam në zirin, nuk kanë gjithë me ble, kena ble, pe njonit, tërshon edhe elbë, të përzin që a kanë njën kualt të gjijat. Po kur këna hongër, në kanë zonë ezra, se kohë këta 30 zinë që ko ezra, po të ljokë e ungjën, vështë të kesh. E këna vujtë, këna hongër të ljokë në pa milë, pa posë më qitë milë. Këna hje, këna vujtë 47-ën, dheri qasë të sësilja që sa të loku të konë, rollë kush ka posë. Pak gjinën që kanë posë në 47-ën, kanë vujtë njerëzit. Si ku në ngotit si në ditën Austrisë. Ditën Austrisë kënë pahik ma fërtë, po dhe natë në 47-ën në dulë bërë, atë senë nuk i harroj kur. Hik atë senë të ka bo vakim, shku në këjshri, në konë pak i cërëbë. Kër i kumpot e hongër bukë, më ka orë morë i mikë. Më kanë flukë për masë një halëtë. Rahmet e po shkirti. Më sikë për më flukë për masë dhe më dha bukë më zërë. Se më vike keqë, se nas keshëm, e më vike keqë me po të hangër bukë. Tani keni kry shkollën, keni kry shkollën fillore? Shkollën fillore e këmë kry në Tyriqefës. Vajnik s'ka po shkollën atë kohë? Në Vajnik nuk ka po, konë stanica policisë. Po, stacioni policisë ka qënë. Po, konë, e këmë kry shkollën Tyriqefës, si stash përpore, e këna kry me Fukarallaks, këna posë libra s'fletyre. Libre në sërbisht e këna posë qita unë ka otherke, sëdi di vjërsh atë sërbisht për klasë dytë, këna nda u ka duhet me mësu. Po, për klasës dytë të mësu sërbisht. Për klasës dytë me mësu sërbishtën, drejtore këmë posë Ahmet Kelmenda, Ahmet Mehen, vina konë atë në shkullën të Ricefse, në stanicë shkullën në Veniku konë, u konë stanicë a policisë. Kërë këmë kry në klasën e 4, policia e në hjekë për
Feratje të lahe i vojnikut, mësës edhe fazias më unë i Zvicës, 5 anice, e kanë bërë shkullë në Shkoma. Po, në Shkoma. Dikush në hija 5 stëllja, në Adrenica të imë Shkoma. Po, Shkoma drunit që drunit. Shkoma me tre rama. I kanë mësus kanë apos bonka, edhe në për Janxhika i kanë prunë drot Mikol Kaftërin po. Në Zancit. Feratje të lahe ka 5 shkullë, 5 anice kanë bërë shkullë. Po, kanë pasë dhe mund kujtohet, në qanë të desi morë dy drunë, se cili ka dy sopa drunë, se ndorë, për me mujtë me ndesë drunë. E se aja u konë, i kanë pasë tavonat në altë, atë është aja shkullë, aja stanicë u konë, tani u bo shkullë. Fletore t'i kanë do në dysh me gërshonë, një fletore për dy vetë, edhe një lapsë të këputën për dy vetë. Për dy vetë. Që ashtu ka që? Po, valdoj, se s'ke na posë. E mu e menë edhe unë atë kushë. 4 vjetë që ore këmë kryqë aty shkullën, në të Riqefës. Tani përveç aty në aksioneve tjera të heqës perdes e të shpërngulljive për Turqien 55-56, 1955-56, dimin e madhë ka qenë aksioni për grumbullimin e ardhve me amoranë shqiptarë. Kërë konë ku Arankovic, dhejnë 56, na? Po, dhejnë 56. Gjatë e gjostën ka qenë, për 56 në aksioni ka qenë. Po, aksioni i kanë morë bili bashkët kusherinin që thashore, kesh pastorit dikur që ka flamurin e Shqipnis, e vi natën e morën. Këty njëherë gratë, kanë maru vek e kanë maru Shqipunin një astak, ose në dëshek, në qëllim. Shqipunin e kanë ketë. Po, në qëllim më kone e Shqipunin e miaturë. Edhe një astak. Edhe kur vinë aty hinë natën policia të mujë hajrizi, ja gjoj Shqipunin, krytë. Ja stokër me Shqipunin. Me Shqipunin, e morën. E qojnë Ronik, e lidhin për mullavja, e shojnë kjo e qetë plisin e dothën, në bure a modhe, e shujnë asish e shkujnë i morin qizmet, jashtin kombë dhe e lidhin për mëllë, ja mushin kombë të uj, qizmet dhe ju ngëri qashtu. Dhe jo veç ato, po pëllët kanë mytë, kanë re, kanë mytë, u duf njerëzit me shku me ble, ka kanë mujtë, mi dërzu një pushkë. Kanë shitë lëpe, kanë shitë kije, kanë shitë shakë, kanë mujtë. Kanë shitë lëpe, kanë shitë dhene, kanë shitë kije, mi gjetë u konë, mi gjithë që kanë gjetë, edhe që kanë bu ka posë, ka posë edhe shqipërë që ka posë edhe shqiptarë që në konë shpiona. O, kanë shpiona në mirishtë. E di njerin në kashtë, haqin e bijit për vejniku, në lizë jetishit, e kanë thirë stanit që kanë buonë, natën i nërë në pleme, ja kanë shti pushken, ja kanë leonë. Tani jënë që ditën, ka thonë të ki pushë, ja kom, ja s'kom e ki. Ja natën ja kanë që, tani ditën e kanë thirë stanit. Ja kanë leonë pushken aty për mirre. Kanë re, kanë mundu e kuën e Rankovicit, dhe që aty, puna a volës kërë u konë, kanë përjashtu gjene, kanë qënë bërge. Po, konë presion për me ikë me shku në Turqi, më largue, se konë i marveshtje me shku shqiptarë Turqi. I mojnë me në Turqi, që më në havullë në Zener Zekën e Adem Sefon për i bryje, që i thëshin e i kanë shqit të okat këtu i ndollë Macedoni. Tani në Turqi kanë shku. Tani nuk kanë mujtë asë me shku në Turqi. Kanë me të aty. Tani jenë metë aty. Na, në ditë Shqipnis, Bob Gjysh jem, edhe një kushere me Gjahogje, këshin pashit të ukën krejt, edhe kushe ka ble komandir Stanica, një dësnica. Ja ka ble të ukën të une, edhe i hajnisi ati me livruhe. Tha, po këtë zbohën kumpirat. I vaditjo në peli vojë, atëherë shkohë. Ka thonë, pëja, ati është e bi ujtë, ho. Me cëjvë, atëherë shka ditë kush shkohë. Ma të ëra shka ka posë. Edhe, e shetëm po, krejt e shetëm, e shetëm të uke në krejt e në fije, u mshelin vesfit atë s'ko mu mshel kufini, metëm. Edhe pa të uke dhe pa shku në Shqipni. Po mirë po, shkohëm në aktheve që duhë me adhon 5 jese ma shumë. 55 jese u shetë të uke a krejt, u duhë me adhon 60 me akthy, në akthej të uke në shkohëm. E së të mëjtë për Shqipni, kanë të mënu njerëzit me ikë, me pështu për i Serbije, me departu, jenë me to dhe, dojnë mbetë Macedonisë, kanë mujtë më këthyja së knesa në jenë mbetë atje. Një pjesë modhe kanë shku në Turqia. Një pjesë modhe kanë shku në Turqia, i kanë leu në paranan dole. Po, se o desë më shkru e Turkë, për me mujtë me pranu në Turqia, në shku i kanë morë vizat në Shkup, të një kanë shku e kërë, për shka mujtë me shku. Kanë morë vizat në... Visika të shi, kanë morë visika, vizat. Visika të shi, për me shku të shi atje në Turqia. Ta është 6 milion e kusur shqiptarë gjinën.
O shqiptarë kanë shku edhe ma herë në Turqi, kanë shku po... kanë shku edhe ma herë, po përmi 6 milion për 10 tjerë shqiptarë. Po, janë, janë, veshëm, vetëm burës... Unë e për nejtë janë 20 ditë së tamë. Vetëm burës gati 8-900.000 thuhet që janë burës, që qyteti madhë i Turqi që janë shqiptarë. Po, shumë shqiptarë. Ka edhe Sanxhakli, ka edhe Bosnjak, veç shqiptarë ka ma shumë. Unë e po, shkum nejtë një 20 ditë në Stamëllë. Kum po mirë, kum shumë po, shumë shqiptare, ka masë. Po, tani masë ati aksionit, kër i keni mush 20 vjeta, sa ju kanë morë edhe ushtarë, e kanë morë dhunë shumë në ushtrinë Jugoslave, a kanë 2 vjeta atjera, apo 8-15 mujë? 24 mujë në kom. 24 mujë në kom. Para se më shku ushtarë, une, kër ishëm në shkullë, Ferati të Allahi i kishë dojnë Shqipni. Aja kishë pas një fotografi të në verë hojgjës dvogëllë, sa qenë për letër njeftimë. Po, të vogële. E maj shumë tines, e maj shumë sheftë. Kur shkuva ushtarë, rava në kontakt në devizjes ilegale që ishin në Shqeqnia, Adem Delia i Radovcit, Idris Tahiri Macedonis. Ki pos shok të shtrisë, shok të shtrisë, në shtrija tje rava në kontakt me ta, edhe rezhlula i rrugove së tonkaj. Dikush ka në burgë, dikush ka pak i majtë në burgë, dikush pështëje, tani kush erdhë, tani e se kur u ktheva në gjarë të nishën, për ushtrije, shkuva në Dubrovnik në punë, aty ishë se në më në thao që nipi, djali nipi jemi, edhe ata ishë në konë levizje legale, tani unë në bashkan gjitha aty. Njëherën, në skenerë pashku hisë që më konë, Levizje ilegale me Muharrem Dërgutin në Skeneraj. Levizje ilegale pashku ushtarë. E tanëshi, në levizje ilegale në Dubrovnik, ishëm tanëshi i majshëm mbledhje tines në malë edhe në lëkrum hoteli është aja ujdhejsa në Dubrovnik. U konë një femën aty që përnejke e ka posë kapetyrë, në në shkesha në esha aty, në qajke i kena posë lidhë. Tanëshi, dy shukë, Zënel Peci dhe Batera Hova dulem në Shqipni që ishëm ne këna mlidh dokumentat të që apobohat në Kosovë. Me kalzoha të ku shkojnë që... Me që dokumentat këna të bu krejt komplet, bëllim edhe vërë të kushtus, kër i kanë prish, kemë rejshin në udhën për Këleshen, këna morë dhej atë spudike si ajo është i publike dhej, vëqish pak maj kuq. E këna morë, këna bu, këna morë dokumentat, këna mlidh, këna që për atje. Një ditë ishëm unë e Zëqerë Cakici i Lapashticës, Selmon Thaci në Dubrovnik në hotel. Selmon i Brujës, apo? I Brujës. Brujës, po. Ishëm aty, kur erdha tita me helikopter, Roma të bëllëzat në deti. Kroat, Tito partia, në asë që, më thëmë që Selmon që, tha jo dojë së që e tha e qëtina, tha është neve në asë që në burg, tha në dojë për burgina, caktuë. Tha skota, tash burg. Edhe, si u himëna me shkonë si pushrav ftyre, si shkurt, i e që shdilë kënë sëret. Jënë orë dhe oficira tu, u himë me zakon në mëmën të pëpële, se për flasë shëpë, në mëmën të pëpële, duhet për pjetë në halakatën. Tha pëse su qutë, pëse mu qutë, tha orë krytori i shtetit, Selmoni tha nuk e kemë krytori në këto. Tha na kemë krytori në rëhëgjën. Edhe ka 11 muaj ditë, Njonin Sarajevë, njonin Dubrovnik, njonin Vjerojëm në Rijekë, ka nën mujë ditë, i këna bo burgë, e në orë të nëshë e në levizin e legolin në konë, gjithë dhe në ushtrinë që u orë dhushtrinë. Selmoni është i ofër të i familjes të... Boba të lozën me Hashimi. Me Hashimi, me Hashimi. Ajë konë, krejtë Hashimi ka në rejshë punë, se e ka posë në Austrijë hotelin, hotel Drenica, Hashimi ka bojtë që atë senet. A se kjo është periodë ma e vone, po a e do me thonë familje e cilë tradicionalist ka qenë luft kunder Serbisë. Selmoni është jasmon së mojlë, tasmon së mojlë edhe babgjyshe hashem thotë që të janë një pasë sa di kromës Gjërgjevikut, të madhë. E tanë që Selmoni tanë që e ka mojtë 7 vjetë burgën Dubravë, ma 7 vjetë të tashë, e koj banesa të në Shqipni edhe për në Austri. Edhe vlavit i nëzeqa e nga konë levizje legale, dhe që u formu ushtria shtirimtare Kosovës, ato levizje të të nëshë marohëtë.
Kujtojnë ato demonstratat e gjatë të 8-ës e 8-ës. Gjatë të 8-ës, kërë në konë në Selmuntosi, bëgjet shale, zëqirë cakis, jena orë pejtë dëbërmnikën demonstratat, jena këthy se në orë të shpia hec, jena orë në pejtë gjakoj, jena këthy apet, plus në dëbërmnikë, jena këthy veç, jena orë në demonstratat. Dëbërmnikë keni bo punë fizike në të kohë? Po, na, këna pas punë fizike, atë unë jëmë konë sekre punëtëri, këmë pas një 120 punëtëri. Selmoni konë shëferni se përmorje. Jena konë Hercegovinë të Mostarit. Ka qenë ndërmorje ndërtimtari, se punëve, e rrugëve? E rrugëve, e këna pas një dranë s'ka magistralë, unë i këmë pas 9 km me argatë mitë i këmë pasënë. I këmë pas 5 më kushice, Te i kumulatin më kushitë, si kumë posë veqën e me argatë mitë. Kumë posë 120 argatë. Një 10 brigadë, 12 bëka 10, unë jëmë kolë kërpunturë. Tani ku jeni këthy, jeni martu, jeni vendos familje, jeni fiu familje? Po, tani kërë këthym, Selmoni, ku unë edhe i martu unë. Po. Unë jëmë këthy për atëherë për Dubrovnik, jëmë martu. Kom kriju familje, kom një qike, tre djemë. Qikën e kom shkune në mëri, të Mustafa vit. Aja ka thëmi, ka dy djemë e një qikë. Djolin madhe jemi ka dy djemë. Djolin e madhe ka në skeneraj në klasë në vitë dytë. Njonin e ka në tetën, në unën në të rrëqef, atje në vëjnikë. Aja madhe i ka 4.000. Dy djemë e dy qikë është në kanodë. Kuj vugli që është i martu në tashë. Këj punon në nërtimtari, edhe këj koni djallë. Po mirë shumë, kërësore e një familje mirë, e marë që hynë jetë. Jena konë familje, jo fërë të posënë. Po, po, po me punë, me munde, me njësë është të rritë gjithka. Me njësë e në rritë, që ke asë, që ke në mujtë. Po, gjithë këmë në hotë në patriotizëm, ju mënu, se pej bërgjyshit e gjyshit e pej familjes. Në ka shku qashtu. Në ka shku që ashtu e da bënë mund. Tëni, vitet 90 u poqe, me dygishta për pjetën, nuk do të ketë liri, kështu që pjesë militante i murë armët dhe ju bashkuë një informacioni luftës ushtrisë të imtuarët Kosovës. Qështë e qënë, qështë e konsiderën të jatë vitet 90 në të kohën e... U mënum me poqë. U mënum me dygishta me... U mënum me dygishta, po... Nuk pas suksese. E kesh pa mbledh në gjami i thetë hujqës që ti mëshe lomë në gazë dhe bëni duvo gjithë natën në gotë. Thë detëshimet. Si që në gazë erë mu nuk u shimke. Aja e thënë ziri altin njëra. Dam. Thënë miku nuk dënë rigje. Po dhëtë me dënë plëmë. Dënë plëmë. Na u mënumë me... Me poqë, me të lutënë, me të mirënë. Me të lutënë, me finfije mirë, po edhe ato të lutënë që kena bëhënë. Na krejtë ashtu, krejtë në alfabetë asjemë. U lypë Republikë në kodërë të Jugoslavisë, më bëhë shtata Republikë që jena konë për Krajinë, e më bëhë Republikë, e ka lypë Rëgova, po e ka lypë Republikë në kodërë të Jugoslavisë. Që ashtu konë fillim aja në flotët Jugoslavisë, e minun që në fillim, kur ndohen tani me më bo vetë? Kur ndohen, kur prishet, kur njerës, su dika... Në të konë su prishke? Kur prishet? Edhe nuk u prish vetë, e deshtë me alu gurë dikos të melë. Ja, valoj, nuk prishet. Ja lujtë në gurë në Slovenia, ja lujtë në Kroasi, në Bosne, në Kosovë. Tanë që u dëtyru, na impunu, e jo që jena konë na... Jo, kërkush nuk ojtë dëshiru me bëllu, se e di pasojat, po kuski ka jamanë. I di pasojat e luftës, po në impunu, s'patëm qore, po për fatë, unë në patëm në makë më përpora, pej luftës të në të Osmoni, luftat shqiptorë që ka nëllë kur. Kur që ka nëllë luftët? Po fatin e ka posë që kjo ushtria shlerimtore i dha. Kë e murë flamurin, e funit edhe e bunë këthesën. E murë këthesën edhe. E fitumë, u bo Kosova Republikë, shtetë Sovrani pa mërë. Në vojnik ka qenë një bazë e hershme u qëkës, Abedin Regjës dhe tjerëve, familjarëve, si e përshkruni ju? Në 25 në tërë, 97, pushka e porë, ka 10 ura ditës, ka krisë në vojnik, Abedin Regjës ka njësë. Njën shku policia me marë, me arrestuar. Njën shku policia,
jenë shku policia, se unë e kom shku, aty e shku e nga 4-5 fletë veshbonë, kësi kom shku në pej përgatiti për liber. Po, më jërë bonë. E, rrëth i binë venikut, ka ndonë në godër të mëllinit. Jenë shku të për është kërrizit, jam sy në kullës Abedini, jenë njësë më shku të Abedini. Kërë ndonë në listë të mërizit, jam njësë përshkë, aty e në kontë në malë, në konë Abedini, me dy vdozë dhe me në kusheri me Hamitin. Po. Afrimi, Boli që ka thonë Brahimi, Afrimi, Abedini, tre vlozën edhe Hamiti i Kotri. Tërmatosën, kërë? Tërmatosën, aty jam ka një spushkën, aty njo u vra, vlodën varruë. Edhe u një spushkën, jënë shku ata në skeneraj, kujnë shku. Ka e në orna, pe skeneraj, me autobus, të mërizit e laushës, e këshin qitë një asë shkohë, i shkohën të hjekë, të shpurën, me e në nëllë. Ska këna ditë, na që kanë njështë. Ska është bon, po së kanë njështë. Na kanë pëskotë. Marsh, shqiptarës ku majkët, na kanë pëskotë. Ajdi, kur po ka dhërën, se a kanë liftu në venikë. E, tanë shë jëjë, u duftë, Abedini u ordhët në të ademi. Edhe dhe mjashori, në të ademi mjashori. Jënë herë, kërë bon dhe, kërë bonin dhe sahot, jënë orë më autoblina. E kanë rrëthuhe. E unis, kanë liftuhe një djoni vogël, një qëndrim, i qërim Krasniqit u varru, këta kërkusht u varru, një mëdhenë sahoti, kanë therë shkjit jenorë për skeneraj. Ndesit, u ditë që vinë për vojnik, po ju ka zopritë të një në... Për tani jenë dollë jenorë të Adem Jashori, edhe Adem Jashori ka urnu me 19 vetë, nëse ata i kom me emna, sa ta tash i bojnë edhe 100 aty. Ka pasë dhe tjerë që kanë këshyre, kanë mujtë në shtamin, luftëve, shkryesori, ata në konë 19 pozicionu. 19-20 në konë se i di me emna. Edhe e kanë zonë dy onë të klisyres, në atë onë dhe në këtë onë kujënorë aty. Ludovik në të farë. Aty në dojnë, në atë në kërës që kanë zonë u. Në zonë tre. Kanë liftu, kanë posë humbje. E kanë posë i për hupin, e kanë thirë, kanë lypë. Nihëm me helikopter. Skeneroj se ata edhe jenorë dhe për Mitrovice me autoblina. Kur skeneroj ka lyp, tani kur e ka lyp, në Prishtin helikopterin. Kur ordhë helikopteri, ja ka njës me gjubumë në klisyr. Rajm Hoxha, i Laushës, me Gullinov e Kaprish. Edhe u njës për Qeqavicë. Në Qeqavicë u ro, as djetë, a u pështu as piloti, s'ka mujtë më këthymu në Prishtin. Aty u voluft, aty e nga shëmë, aty pej rezolës rejë, denjë në klysyrë naltë, aty se thëshë në kry që popet, po unë thëmë klysyrë, se me hjek aty... Klysyrë që vëtë veni, klysyrë që vëtë veni, s'ke posë ku me shkjetë veç në Teneqe, s'ka posë u konë ofanzive shtirë, 25, tani ka e nikë ata, për skeneraj, pej në otë i kanë gjurë në dyonë, të kanë vërë... Kanë gjurë në shkollë, shkollë të laushës. E kanë vërë Halit Gecin, e kanë vërë Shaban Recin, ka shkujnë për skeneraj. Lufta u bënë rezolë të re. Lufta u bënë rezolë të re. Në klisyrë, si dëmas, dhe në rezolë të re në fund. A ka qenë edhe beteja e parë, në 25, Recep Selimi, Daud Haradini, këta trejnë konë aty, që u dojnë s'kenë ushtëria. Ka posë popullatë në të vendri, kej Kosovës, valoj, a e ljugë, s'ka posë e tërsenë, visi ku nga bubrecat ka posë gjenë. Se i qërë shpesh herë, i qërë. Po, i qërë si mi kema të foto. E, i qërë ti i ke poti vetë, një dirë. O, si ju. Tani presoj, ku edhe që ka fillu lufte ushtërisë të në Kosovës? Tani, lufte, tani si në tanë që tu angazhu, tu uveshë, njëherë u konë me Moska dhe jetë. Po, dhe jetë e me Moska. U konë me Moska. U konë me Moska. Tu shumu, tu organizu, tu shumu, u formu në gotin, u konë, veqë nuk u konë kajtë ushtërije regullt. Ushtërije vëlletarëve u konë fillene. Ma vonë tani restrukturuhe si ushtërije. U konë ushtërije shlejmëtare, se une pëtë thëmë për pikë temën, pika e tu shpija kuqe që u konë këjmë konën në shtobi jemë ku konë atë në Licë, u qëjtë shtobi pika kuqe, pika këllbendit. Jena konë ka 50 ushtarë. Në nëti u bonë fiskultura, si ku në ushtërije regullt.
Men gjesë më që fë ushtrinë, bo ushtrinë, me të konë najmë një sëllë, që i ka ushtru ushtrinë fiskulturë. Kretë, ndeshën, këtë në në shokë, po. Ndeshë shokë, a o bërë, a o shisë, s'ka vetë komandonë të skenerin, për atë punë, heqë, komandonë komandant kompanija. Ku hinë në njëmë konë shefi logistikës, i kena posë të anështë si vishin me qaje, me sene, me finfije, me buke, me kretë, me kuhine, me kretë, i kena posë. Si pika atë në shkolla, duhet, në shpi. Po. Në shpi, u duft, mu ngritë flamuri, në saba, mu në shu në akshëm. U konë fiskultura, u konë që të u konë me veti, për nështë nuk konë e vuj. E ja. Kom qese, dhe lejen, ushtori, nësa ora për del, nësa ora më orë për të rësefësi me minu, ta s'ka guzu më vanu. Që ku i kom këtu me veti. Po zvendos disiplinë ushtarë ja, të ta monë. S'ka po, s'ka dërë më shku ushtori, po. Për kumandonti, këtë i ka maru, u i në konë, kur ka dosh më shku, ku për dërë në filen venë. Në që ka që ora për një, në që ka që ora ki më këtë. Veshë, vetë më një saat më vanu, a i ka rë lepës, a i së komu ushtorë. Jo mi shku ushtorë ka ka dosh. Këna posë. Kush ka qenë në fillim, thaë, komandanti pikës aty? Komandanti skodrës, komandanti, se njëherë nuk ka posë... Ja, njëherë ka qenë pika ato, ma vëndë... Njëherë veç u kanë pika, nuk ka posë, në akonë këjtë që ashtu. Skender, muj drenica, që u orë për Gjermonije, u formu komandant i kompanisë. Une, ju më konë njëherë një mëjshë, që ashtu si mastina, tanë që... Abedini i ka thonë Shaban Muslis Gjilionit, unë e përshkoj këmë punë të të nëgjeti, ti mi donë 5 skodre dhe në brigodë. E ka do skodren, tugun, kompanin, tani batalionin, brigodën. Brigodën, së ashtu. Komandant kompanije, u konë Skender Skenderi, Skender Muj Drenica. Komandant batalioni, Avni Ibrahimi Kopiliqit. Komandant brigode, u konë Abedin Regja, tani u konë Jetullah Geci, Masarina, Masarome, Abedin Regjës, komandant të zonë sport Drenicës, u konë Samil Ushtoku, Mane Nës. Po, pa që ato në pëj zonave, të kanë shenë 7 zonë, zonë Drenicës. I ka do, tani të shkodrave. Tani u bo komandant të tukut, u tha skeneri, ti jenë gjithë me mua, ka të shkujnë e se ka posë gjithë në qitë lipëtheshëm, Komunant të tukut, këta kanë kryshku dhe konë në konë lafdin bishi, i skodrës më madhjen tema. Ka qenë struktura organizative e përësume? Tana skodra, tana finfil, një skodrë këna posë dhe gajinit, i këna dikush, gjithë kush i ka posë skodrë në vete, Komunant të tukut në këna posë lafdin bishin, unë jem konë shefi logistikës. Ju kini posë edhe djallin ështëora, po? Po, po, edhe djallin e këmë posë ështëora, arsimi, arsim këllë mendi, edhe djallin e këmë posë ështëora. Kesh marak morë dhe shiri, halja të të mërë gjithë që kesh, po. Po. Viki i bëjke fiskulturën më ushtri, më tha skeneri merë, thash, ja, më rëthmis marë ështëora. Tha mësë dveti të heqë. Kër erë puna, ta në shiru gjithë cilë i tëgë, gjithë cilë asë pikë, mi që kanë i ështëora në shkullë atjen për lëftë, për mi kry. Tha du mi që arsim një, thash. Ka ushtorë më atë më që më thujnë, ani, tha dhe aje komandant të ja onë, thash jo t'i thonë, tha. A mës paspore, tha jepje, në të një shu që i thash apja jep të isha të sonë pasha zëtë, nësë vetë, asë gjoni temë si dhosha, të isha që isha shefi logistikës, po tjerë ushtorë ju dhosha. Shkoj e kryt i shkullën, të tash i më njerë mas lufte, erdhen e morën. Në trupa më rrëjtë, po e sa një feseke, tash halion. Në të ko, luftë në Drenicë ka qenë e intensifiku me pothuajse në krejtë Drenicën, nuk ka pas fshatë që s'ka pas pikë, nuk ka pas fshatë që s'ka pas lushtorë. Qësh ka qenë punën në atë zonën e juaj? Ata ka, në më vonë ka qenë zona, kështu, brigoda 111-12. Jo, brigoda 112, Arben Haliti. Brigoda 112, Arben Haliti. Po, Arben Haliti. Po, e pjesa të e në klinë, kjo pjesa prej... Me asfalt e këna posë. Me asfalt. Me asfalt e këna posë dhone. Edhe anena që di ishë kapërë një kjesë që të bjene anena në parakoshën, në padalisht anena, nën me dy asfalt au konë. Brigoda 112, e ka përfri padalishtën kujofë që i donë Dugagjinin edhe Drenicën. Ne a këna posë me kujafë që. E këna posë. Në Brigoda 112.
112 Benaliti, brigada 111 ka qenë edhe Mjasari, 13 në Muj Krasnici, 114 ka qenë Femila Drosi, që ashtu në 4 brigada të Dënicës që kanë funksionu në si zonë operative. 112 Benaliti, se vëro ushtori por Benaliti. Pastaj, një kohë, populata është vendosa, kanë qenë apo ka dalë maleve në fillim, apo kohë pas kohë, herë o këty në fshatë, herë ka dalë maleve. Serb kurinor në mbrëj, në ofanziva, po? Në ofanziva të pora, ka nikë familja përvojnik për të kalzajone, po? Ka nikë një Zbicë, në mole të anina. Po në mole të i Zbicës, në largu e zakë. Edhe aty, ka nikë aty, të në shimas anena, kur orë puna për të masokrat i Zbicës, neve në ka orë lojme për shtobit suprem. Klikufësit me hjek populatën, nesa më bëhet ofanziv një Zbicë, me hjek populatën për atyshit me lifështu ushtria. Që nuk hiqen populata, ushtria dhëtë më ljargu për këtu ushtë se dy të shki me i vra, populata në i bojnë masakra. U orë Shaban Droga, tipin gje, me Skender Skenderin, jenë shku një Zbicë në Livadhe. Jënë hypë mi traktorë, ka thonë në gëni. Mu të shkjepë gjithë kushtë të shpijat e vetës, sa një sardosht të ofanziva këtu. Se që nuk shkjepë në jënë, neve na du të mu ljargu se me vrona i këna mjanismi me liftu, ju masakrujnë krejtë. Nuk kem shonë, nuk kena shonë na me përbalu në ashtë. Për balë, po. Po, po. Ku me di që farë ofanzive bëhet. Nuk kënë shka të rrugë. A 15 ure atë nësë në ka orlojme mu të rhjek. Në e na të rhjek. Një pjesë ka të mujtë. Një pjesë, këna jesë i në dollë në para tërë, edhe masokra u bo ditën e Bajromit, një Zbicë, shkjetjen kontë Belicës. Sotra e përreth që i kërë rrëmë shqiptarë. Për Leonës, Belicës, Leqinës, Dbojës e Cagerlës, ka posë edhe Tjelluftit që i kontë Kërnicës, Milan Lalici i Kërnicës, dysh që jenë konë kërësur, aty që jenë konë shefa ata edhe jau dhjemët edhe këmë gjëftë që ka në dhesë masokër, jenë konë bitë për shapicit për Belice, dëshoni, dëshoni edhe zhorku, ata tha ka ne 2000 traktore dhe veçin, a ko kun këtu, kush o për Leqine, s'ka gudzukër, kush më lejmëru, edhe i ka ndo familjet, i ka ndo gratë për burat për grove, Pej 14 vjeqe, e bëne e sopë, hetem tohin me dy shtoga, cakat. Jetula e lushin për jëzdimin 98 vjetë, të e re dej atje ku i kanë që me i vratë, të e të rëzutë të që të e re, e i kanë donë dy pjesë, e i kanë gratë, e thmin i kanë njësë, njëherë i kanë murë dhe thmi, po e tani i kanë shu. Se djole jam i ka posë ka 12 vjeqe. E i kanë shu, i ka thonë një njështu për Shqipni. Pa dollë në tërë janë mirë atë, atë e kanë krisë pushtë, i kanë vëro, 148 jenë vëro. Një pjesë në atonë për kudrësëngive, një pjesë kënjena për i molit mirushës. A tu ka qenë populata e fshatrëve për rreth, për rreth, për buroje, izbice? Për ja edhe largë hesope, për kahmose, mikë mas miku të bu, për mikë 17.000 veta, 10.000 veta gotin konë, atë livodhe, tani kanë kollë traktura, kanë kollë, U kollë gruja Bajram Hoxhës në traktyra kanë kollë. U kollë në Zirë Salihi. Shaban Muslin e këna vërës i kollën deqitu, veqitu e për vjetë e këna vërës. Gruja Asmën Avdis, një thmi kanë kollë. Selim Jetishin Vajnike kanë kollë mena në shpe. Kanë kollë, kanë djigë, kanë kollë masokrat. Kërësure i në konë shkite Belicës, dëshoni edhe Ata kanë qenë që ju kanë prinë faktikisht, që ka ljo, se u shrija policia ka qenë mrapa. Shefa e në konë, ata e në konë paramilitarë, i në konë rajet të aty të Belicës. Që i ka ljoftë populatën e shqiptarë. 46 shpi Belica, jetë në kështë është veç shki i në konë. Aty, unë e ku mëru, 1 vjetë në kryqet Belicës, aty unë ku mëru, bilim, dash me të kalzu, gjishtë aty konë prisht për i bërë. Por më vetë ka bedinja për luna e senë, thashtë sëtë e kanë maru një bunker, e kanë mënu një tolë në përmi,
nuk u një përgjolli, kur erë njëma, erë arkoni aty e këta. Kur erën, ata tani morën hëvë, kur erën në fërca, se nuk u dike që kosh kiku në Beliz, nuk u nishin, një vjetë kom nejët aty une. Nuk u nishin, se në vjetë. A ditë kanë bo, këta dyllë konë kërësur, në vitë për shapi që të në konë zhorku edhe dëshoni, këta kanë u thecë. Masakrë. A i ka pa ditë të kusë ta jenë zhola? Unë i kum shkru, ja kum dhonë Ahmet Grajqiftit, me emna, po tharë na gjosujna mu bove që vesh në ashtë atotën që i këna në gjyft, nuk këthehen. Në Belicë nuk në këthy. Jo, se ka tuk e kanë bu krimë, si këtë Belicë e në Raqakin nuk shime që ka nuk këthehen, ma pasin këthy kur. Ma. Bon beqin, dyjat kun shpi s'ka pas. Hec dhije që ka pas, shpi, gjashat shpinë kun. Edhe shkjetë shtirë. A kanë qenë roje më lazez ata? Ja, ja, roje. Roje, po. Roje, roje, roje Belica roje. Po. Belica roje më lazez. Atun Izbica është një fakt prej fëmijës 6 muaj që është vron Izbica, te i ploku 98 vjetë që e përmendëm. Po. Ton, ton e moshat, ton e po. Grupë moshat. Po, ju në vrathë, u vron një fëmijë këtë një që ka bazë, 5, 7, po, 7 muaj. 7 muaj që kësorë, ju në vrathë. Kanë vëro, gjendë smutë kanë vëro për i menëve që në kërë. Kanë vëro. Kur i këni varos herën e pashtu, për herën mas masakres? A ditë, jenë vëro ditën e Bajramit, në të nesit, jena këthy për i paratunave të laushës, që jena konë ushtria, edhe i këna vërës, e i ka fotografuë sefa, sef një mësus, i bruj Sefedin Thaqi. Sefedin Thaqi. E, i ka fotografu, mas më në ujohë Liri Ljushi, jenë konë katër kufuë më të padalishtë, nësë aty thash doja thash fotografu i krejtë. Jo vesh këtu doja të padalishtë, po fotografu i krejtë. Ta një atë rok, e ka morë Liri Ljushi, edhe në shku për Shqipni, ku në shku që a kanë bërë me thonë, nuk di gjosë, aj i ka fotografu. Po, ka pas që i kanë fotografu, bo i kanë morë shënime. Kujë Sefedini, se kënë arsimtari Thaqve i ka fotografu. Kufu më të vërru, më na i kena vërrës, krejt atë ditë tërë, që pe sabohi dhe në këshëm, qësh kena mujtë, drosa s'ka pas, sen s'ka pas, veç, të kush e kishë bunë dhe një pështilë shumë me bunë, krytë me shalë, edhe dhejëm për mi. Po mirë po, mas një kuë, na shku e erë, na i zvërrasen natën. I murën kufumat, i murën kufumat i kanë shkip, apo dënë në Feronikëll, apo dënë Shqipkovc. S'kenë komandon të temë kufumën e këna gjithë në Shqipkovc. Shqipkovc i kopën Mitrovicë është. Në vasë, atje në... Kanë shuë dhe në shkritore në Mitrovicë, atje në Trepse, kanë shuë në përsërbinë. Shkritore, kahmas i kanë shkip, në vasë. Në Suedol këna gjithë. Atje për të urshime, në Suedol këna gjithë kufume, në Shqipkovce, në Mitrovice, në Brusnike këna gjithë për 1.400 kufume. I këshin pas morë shkit, i këshin pas ti një vërë masiv, po ushtria në Qeqavic, i këshin pa po notën me dritë. Po i kanë po që po varë. Edhe tani e në ordhë, këfu, i kanë lajmëru këfuri, e këshin pas bogu, dy kanola, i këshin pas ti, ta këshin në kanal. Sa ta këshin palon një ven, tani këfuri kësh pas ti. Po dëshirë kënë prish, dëjë kënë gjithë nga kufumat për 1.400 kufumat. Aty u konë Recep Kaçaniku, u konë aja Maria, pej një cilët shtetë u konë, se aja është konë 1.4 vjetë në Bosni, aja i valifikua i ke i këqyrke, edhe u konë Ahmet Grajqevci, 3 ditë i kënë gjithë, kënë anëzirë gjenozë aty. Në mas luftës që në Rivarosa, po? Po, i kanë pru. I kanë gjithë, i kanë... Po, masi i nxjetë ku fuma. I nxjetë ku fuma, që i kanë në nxjerë për Izbicë, i këshin pru, i kanë mshefë kënë, brësnik në Valjanë. Po, këtë desh mja hubë gjunë, me kënë që në këshin po të vërët në Slimonë, me këshin kënë që aty, ta i këshin shti një tubë atë. Po, ta me hubë gjurëm dhe. Po, naturisht. Përveç kësaj masakrës të Izbicës që ka qenë ndër masakrat matrona në Kosovë, ju keni përjetu në kohët luftës edhe momente tjera, tronat, fështirat, rëthimit, bombardimeve, cilat mund të ne i përshkruar disa për i tyre që i kinë kujtesë, që nuk të fshihen për i kujtesës, momente tronat. Tronat kanë qenë tona ditë e luftës, po disa kanë qenë edhe ma tronat gjithmonë. Luftat, tana që thëhet e mirë e kijën, konë për një ofanziv pak me ashtirë që e veçantë e më 11 majë.
11 maj 99, ma si kajt e vërru në atë. 99, rrëthun, e këshin parrëthu krejt. E këshin parrëthu teritorin i Zvicës krejt. Pej Belice. Leqine, kjo pjesa krejt. Pej Belice, e këshin a Mirushen, i Zvicën, Vojnikun, e këshin pashtin rrëth krejt në atën. Une, edhe, kur boka 10 sahati, nëse janë nisën në 7 ure, janë nisën bombardimet. Janë nisën bombardimet. Edhe dikur thanë hinën komisaria. Gjojtën e gjojtën dikur hinën komisaria. Zahim Bajrami që konë ushtarë, u konë mjekën të Ricefës. Po mjekën që Zahimi. Zahimi ke vërë maheret. Po maheret, që të një të një të një të një të një të një I shushtar, kur hinë ata molit komisaria, tha unë isha që tuaj shkohu, tha vike drejt mu, o të motin gjiks. Po dhe ishë pa tjotër me qëndru. Mu ka duhtë ja këmë shu, e ka vëra. I kanë zonë 13 vetë, 9 vetë shalak brujës, djemë 3, nër 20 vjetë. Edhe 3 kërnicën. I kanë ponë për ruë, i kanë thonë, i kanë mashtru, dili se për shuhum. Jënë dollë, një u ikë, u pështu të për është molit. Po kër i kanë zonë, shtobin shkit e kanë posë në rakosh në kuë dërtë padarishës e trakushit. Shtobin supreme kanë posë. Vesin, të qështu është, a ka norme, të tjalla tri jënë, të kanë, të të pushtu, lëshëj. Këta i shuhinë. Kër e vetë kjo atë shkohu në agimi, i kanë nëllë për zdyt ata. I kumë po me sytë mi, ka ishtë dirgën, ka dugoja e naimit të pështë. E kanë pru, i kanë bo batore, të furra i zbises të gjemale vetë e kanë lapidarin. I kanë vroni, o kanë qu dhe gjallë dhe dikon nu, dhe dha i shkën dik. I kanë atë të komisaria. Na qashtu për gazepje në pështu, luft, këna posë, e di që Ma tragjike u konë që atë ditë një mëjtë që si këhini komisaria. Ata tanë që në ishëm në Malmani, në dullëm Mirush, që thirët, ata shkjetë ishën konë me dëllën dravera, atje mi shpitë që dikë Mirushës, edhe këta ka shkëshin, kënëshin, që i bëjrën batëor ata, që i vrajten, edhe ja japshin dyrën, bravo, e dita që dikon kanë vro, edhe shkun për Belica ta shkjetë, kur u këthym, 13 ishën pas vro, aty, tani s'lanë, shpijat më pa djega dhe s'lanë konë heqë, komisaria që henën. A e në varrosë ata, i kanë varrosë për i hera më vonë ato? Jo, tani e në varrosë mas nesët atë, mas nesët, vallohaj nuk di, më qa ditë nuk e në varrosë. Se dhe nesët ata e në varrosë nesërit, po jo atë ditë, se atë ditë u bërë, dhe në akshëm. Jo atë ditë, po se mujtë atë ditë në varrosë, nesët që atë ditë ke ofanziva dhe në akshëm. Nautën të një ka posë mësi me Levizat. Nautën me Levizat, nautën jënë vërës, jënë vërës, krejtë tri jënë konë ata. Ata djemë, asë jo 20 vjetë nuk e ka posë, jënë konë tri. Pa orme, pa sen dy jetë. Gjatë kohës luftës prej filimit dhe në funda, keni qëndru vazhdimin zëndërnicës, apo ka ndosë që edhe një lërgu me detyrë? Na peqë atyushe që la lërgu. Bili pe drenicë heqë. Ushtorët që këna posë na, që i këna që pe orme, për orme e na shku dhe në kullë. Dhe një nikë? Një nikë, për na i kemi qu një herë, dhe në bri, të jahirë dhe monku, ata i kanë edhe i qeshën për berishë. E, unë e kumë qu me skenerësken, me skenderi me komandantin temë, për berishë dy herë më zdërvishin që u varru, komandanti kompanisë Samosa. Na këna qumë me gjepë, e këna qumë për më shërru atje, edhe u shërru e u plagu e apet orë dhe apet. U shërru apet orë në frënd, apet u varru dy herë mosa. Bile djekë fëllja me thira, kër kesh aty të shëkipje thira, tha në runik jam, tha shti në runikën në Prishtinë, tha shkur për jemonë në runikë ti në Prishtinë. Prishtinë, pas përmoni më të ku. Valla, ka liftu Musa,
ka liftu Musa fort. Och ka pasluftaren tona vana kusum ka lyft pasluftaren të pushtum të luftes. Och kon shkum shkame thon ljuft. Që një pa barabart lufta, po na i kemi pas anën moralit fort, kemi dit për shka përluftojnë. Ushtrin e ka muajt morali. Naturisht. Se na se na kon barabart kërkot. Edhe besimin fitore. Edhe besimin fitore, po. Po. Edhe ai përkushtimi e sakrifica e Ademjasarit me këtë familjen, ai ka bërë njerëz kuptojnë që kanë menu holl ku ti u pshuhet ushtria. Po, ka menu që u krimi çat. Po jo, edhe më tepër u. Po natyrisht, i ka mobilizu po u mobilizu populli edhe më fort. Po. E u mobilizu populli. Po nuk kam shka me thon kush u kon këtu e din. Se unë po i një shpesh herë njerëzit çka kanë, çka keni bërë. Po nuk mojë unë ty, një olë ditë, anë mujë ditë me të kalëzu, ka e në konë, ku këna liftuë, shka u bo, tek u bo, kërësore, u bo lufta, u fituë, që ke ushtri e fitej. Jo po Amerika, po e Amerika, po... Ka qërë edhe në notët, gjashtë e në Amerika, në notë, në notë, në notë, gjithë të konë Amerika. Amerika u konë gjithë, po tashti na jena qëtu. Zotin arrujt me bo më kollë dikur që atje në atë ngojna. Naturisht. Po me që s'kollët atje s'kem nevuj. Ne e thyrëm, ashtë sa mujtëm, ne e nesëm, ne e kalëm këtu e thyrëm, orë më nashim, më nanimuë, se mësë me pa thyrë, këta nuk është në orët. Ja, mëse pas sëra aje pjesë, mëse pas bo tonë e gjak, ato ma sa okra nuk është në orët. Edhe mas kërë kënë luft, atë që në bo kënë luft, atë haqëzeka, këshë ma thonë, i qujna mi hyrt, në Angli i dërzujna, pos, s'kanë pas shkullë njerëzit, s'kanë ditë, se edhe atëherë mu pas bo më Angli, me pos ka bo liftu Shaban Pëllusha, 12.000 ushtori ka pos, po s'ka pos lidhe jashtë, që është këna pos në... Po se përcaktimi ka qenë që t'kryet lufta, vetë vendosë Kosova, bëhet me Shqipninë, ata kanë menu që ashtu, po kur u po më vonë që sështë ashtu heqë, Shaboni naturisht që u këty. Po ju këty Shaboni se këta u nisen për Vërshatë, u nisen për Srem. Për Srem më shku atje, kur u shku në atje lojmi, Friz Bëjiqi, ko i mëqën gjinën me Qekeqë. Drenisa ata me shku me shlirë u Skeneraj, Sërbinë. Muzika në altë. U mësë muni e shkë. Ati përshë të lezë ma gjupë me që kishin ja u shtipë këkrytë në kullë shqiptare. 18 gjenoze i kanë gjuhë, i kanë mytë në rekë klinës. Ka thonë Feriz Bëjiqi, zëti komandantë Shaban Pëllusha, zërna. Në drenisë për në mytë në gjinja sa për mujnë, na përshkojnë a me liftu. Serbia, me njëkë Gjermonin. Me njëkë Gjermonin. A Gjermoni ka qenë t'ju të rjesë? Theu, mirë, po kërën këthyjë këta që i kanë ropish mu, Fadil Hyxha i ka gjujtë me tëpë. Jënë prishë qatë ju tani. Edhe këta kanë morë drejtimin e vetë. Qëfar ljuftë e u bo se më ditën e mëromë, kur kanë liftuën, edhe nëse e kom edhe libre në Shaban Pëllushës, kalëzën krejtë fillin për filli, edhe boba e më ka kalëzu kur konë gjallë. Po, pes ofanziva i kanë kapërzy atë ditë, kanë përkurë sukses shqiptarë të ushtria Shaban Pëllushës. Fadil Hyxha i kanë një përmet në Beograd, në Prishtinë, një nërë të upat. Tani me tëpë i kanë mbëro. Se nuk kanë posë shonës që i përbaluin. Edhe jënë ligë, edhe që është përshkru në atë, jënë ligë edhe pej municioni e jënë ligë. Posë së kanë posë kunizimë, veqë ato së kanë posë, kanë posë kumore. I kena posë 5 meter leza përshkru në atë, dy në kanë najtë nej, po së kanë posë fishek. Kanë bo luftë shqiptarët, po... Pas luftës dhe fitores në qërëshorë të vitit 1999, Kosova u liru një herë për gjithmonë, sërbët u largun edhe filloj jeta. Fshatrat ishin pëthuë se Djegu në... Bëshatisë, lëke. Bëshatisë, në kretë një pjesë e modë populatës, kishë dalë në Shqipëri, një pjesë të Macedonim, fillun të kthehen. Ku keni qenë që ato momentet e para ju me familje? A e një këtuje drejtë në... Vojnik apo keni qenë gjithë? Une, me dy djemët, po, kishen... qena lujtë pej vojniku heqë. Po. Dhe po, shë në teritorë të skenerojtë që tu, Irakun, në teritorë të skenerojtë. Po. Një qikë që kom posë me një djarë, në konë Shqipëri, po. Muëtrat që në konë me familjet vetë e matur në Shqipëri, në konë, jënë shku, su ka në ro me nejtë, shku në vërë, ka dy mujë, su ka ro me nejtë atje, jënë këthyë. Na jena mënu, thanë që ka pak
me boka e trukë lip, sa më vinë nërë. Thesha më vindhë, mi apë i Shqipni, u më nëmë një farë të prishë. Anena i merë dhe djegën. Shme njënë merë dikun, djegën e dikun. Dikun anena, dikun vene, a bona një farë supe, një akotra me kotra, që konë si jodë, e më ljuva që ato edhe që ato në ishëm. Popullota u këhynë shkrëm, u këhynë, asë se kanë bo menë, bilim, a kanë me hongër, asë kanë me hongër, a kanë me kinë. Kërvinos kanë i tenë që ato në borë dhe isa. Në borë, kanë i dikush një najlën, dikush njëna, u jërë këthy popullota, kreti në këthy për Shqipnije, ka jënë shkuë një pjesë, pak dikush rallë, dikush që në shkuë në hjera shtete. S'ku më një, pak aty. Pjesa ma e modhe fillim në këthyje, ma vënd të një kohë që ka shku se në këthyje. Jënë këthyje, pjesa e modhe fillim në këthyje, në këthyje, si duke ta i kom vajt i ordhë, dhije qëfar gëzimi kërë në hinata, qëfar... Po, ka qenë një gëzimi veçanë se u po që lufta përfitohet edhe Serbia shkojmë. Dej rëtë e tenë ka të autoblinë, e durë t'ja pëthëshin, thmija, fargëzimi, jenë trishtu, edhe ata që jenë pështu, pa vro, jenë trishtu, jenë metë me pasëveja. Jenë metë me pasëveja. Ljufta është, ljufta është. E të mërsh me ljufte. Ljufta o të mërë. Po të mërë. Edhe ljufte fëtështë të konë, se ka posë ljufta për porë, po grotë. Ljufte pa barabartë, po. Po grotë edhe thmijë, nuk e ka ngusë kush. Si ka ngusë kërkosh. Po këtu s'ka në kërcy. As grua, as mija, as plaka, as vjetra, as muta, as quta, as iq. Po, këta hakmorin kryesori kanë bënë gra dhe në fmi. S'kanë mujtë me hinë malë, s'kanë mujtë me hinë mishtru u shtrinë që në tutë që i po i vrasin. Ja, najna. Edhe tani kanë gra dhe fmi. Najna konë më 11 maj që t'kallëzëva në kudrë të qakë, që na konë i thujnë e farmoli, rëthun të raontë, Ibrahim në hoqë, vetë i dyti, hinëm tha në në tepër, ata vishin odhës, alla fëllëshin telefon. Ata, njoni tha jetë mëre, tha që farë t'hini mollë, gjithë që da lukë, tha koka i, koka dy u që ke. Tha jashtë t'hini që vritin rej u dhe. Mustetën tha patë më kollë, nësë ishëm 50 metra manina. Jetë mëre tha në shuët, shka thetë komandon, tha se me hina më vro, tha gjithë që da lukë i koka, tha ka të rehu që ke, ka të rehu shtorë të shtrisë. Malë nuk ishën. Nuk ishën, edhe në otën bozë. S'kanë guzu në autën. Në autën s'kanë levizë kërë. S'kanë guzu me levizë. Vëtë kanë gju me armë, kanë gju me prella, me topë, me tenka që me shpollë, panikë me shpollë. E këtha njoni, tha luftë, tha luftën e modhe këjmë tashë. Po luftën e shtetit e poqës e... Këjnë atashti, tha njoni, tha migjë, pështumë, tha pëj luftë. Po bre migjë, tha pëj luftë e në pështumë, pëj dekës pështumë, tha. Se për luft e pështumë, tha. Kanë vujt njerëzit, kanë hjek njerëzit. S'kanë pos me hongër, s'kena pos me njës me njëtë, qa s'kena pos me hongër me pije, qa s'kena pos... Njerë u kalitet, bërë forës. Qa të djollë në dytë që kënë pos, isha smutën. E kisha edhe një shnajperë kë Gjermonit. Edhe kisha një dhejtë, që sa e shnajperë ka... Fyshek që kaqë, po pak fyshek ishë, zgudzesha mi harqitë. Vesh me shku në Shqipëni se zgjojshë. Thash në urë mërë që të pushkë pej Zbice, dhej në Turjana të më thonë 10 minuta. Valoj, tha, basë, s'kesh hongër bukë 2 dita 3. Valoj, thas, mëj mi qupë. Qka? Ama këthash mu, pasha zëtën në pabukë. Këna nejnë para të në, këna nejnë mujët i strefit. 12 dite netë, shiju në ka rejë. Aske në posë qibë, aske në posë, është në dushkë, edhe natë e dirë shiu në karri, 200 ushtore. Në kasolla dushku që e në marrë? Heq. Heq, veç fush. 12 ditë e netë, pasha zëtën, një shpëret ka në gatu, i mere ka posë e mëj për këllëdërnice, u kalë shpëreti, u shkri. 3-400 vetë, kur pa unollë, ka bova ki den 12 sahotit natës, nuk u bo buka, kur ka ardhë, sa që briti strake, bukë njëre të mënu më asish lipshëm në për zëtën e në Kladërnicë, në kanë mojë gjinja me mile, me buke, me sempin fije, se s'kesh. Në rëthim të në otë, s'ka pas në shime. Ishë një popullata, s'kesh kush. Valoj shkuva të njoni, më erdhërani me shkumu. Një mikë për bruje, tha unë e bojve që hajtë ti me mu. Shkum të njoni,
I kesh poslja 8 kila mil, mi dha 4 kila. Një farë... Po, po. E shabrat, moj, mes më kujtu e ta shprejhe. Me qatë gjysën që ka post, qatë të ndojë. Në bisylla. Në bisylla. Pej atyshet të një farë bajrobi, a i kesh poslja shkon. Kesh i shkon të shkaklu kalamat me maqin kushin. Me kalamat kesh poslja bëll. Une u mërzita kojta, tha qakit, tha shpse më vjen mu dita me lyp, si ma gjupja që lyp shin strojcat, tha një në kogolle, tha. Ma ka dhon një buk, edhe mi ka dhon 12 kila, 15 kila mil, e shkon të shkaklu ka në mëq. Në shpata tje nalt, jam rrën në shkijet me dëmdum, dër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 
shohin apo ecën po edhe që ski uniform. Rruajse kanë të vrasin po. Unë thash na tash po shkojmë, por po kom kasavec si në zonë ty, nuk të vesin aki uniform. Na ecëm shka u bom ato, i shkon pështu. Po. Mas arena. Çat far shpërit duke me gatu 3-400 vjet. Kur vjen? Rani me hongër, torë ndaj pikë të njërë sërë. Dë djemëtët e kumë posë, shi, bu, ftëft, këna hjek, këna vujt, po tana i këna arru, më si fitumë. Më si e lirje, po. Më si arritëm ato që a këna menungë. Po. Pe, ato që kanë menungë në qënë vjetë të tutje, bo, bë gjyshe, katra gjyshe, stërgjyshe, që kanë, për qëfar idejën menungë, qëfar menimi kanë posë, që kjo gjenerote ju në kemë me fatë. Ne kemi përjetu e lirin, kemi përjetu e këthesën për cilën është luftu me shekuj, jo vesh luftat të funit, po me shekuj. Se Kosova ka qenë pjesa vitale e luftrave, edhe kunder Turqisë, edhe kunder Serbisë, edhe kunder gjithë pushtuazve. Edhe në fund, me 21 qërshort vitit 1999, u largu për gjithmonë komba e Serbisë nga Kosova, edhe nuk ka forës tjetër që mundet me këty mrapa, se popli që mësohet me jetu në liri nuk e shtenë mo kokën zjedhë. Absolutisht, se do mos brezat që lindin edhe jetojnë liri. Po, ta mërme. Po, sot, si po të duke sot gjendja në Kosovë, në përgjësi, po mene, jo, politika, po kështu, jeta e poplit është ma e mirë, rrugë e ndërtuë shumë, shkollë e ndërtuë, ka zhvillim, shumë ma te përse përpara, po api adin kimetin këj popull këti zhvillimi? Valohi ju, se popullota për fshoti për ikun mas shumë të përdojnë në për qytete. Ku ka ma mirë, ku ka ma letë. Ku ka ma mirë, ma letë, po a vitën të haku dikosh puna më punësue. Shkullat, thmija, ma ngatë. Punën dikosh e ko ma ofer. Spitali ma ofer. Spitali ma ofer. Jënë bëshatisë fshatrat. Une, kërë mojnë menë që kështë të thonë Ferhat Jetullahi, arsimtarë në Vojnikë. Dejnë 14 në zonë që ka posë një paralitë, pej Vojniku. Pej Vojniku. Pej Mahodhë Stënë. Pej vështë pej Mahodhë Stënë ka posë fisit vështë këllëmendit. Si vjetë që këj vitë që ke shkëllëur, pej që soj Mahodhë në ishin shpi që jena, në zonë që hinë klasë të parë. Pasha që të ujë, në zonë që klasë të parë. Shkolla e zbitës u myllë, pa në zonë që. 164 nëzënësi u ordë shkuda Vojnikut. Vojnikus hatë, fshati madhë është, është shumë, i ko 400-500 shpive. Ta shkënë me të thotë, po unë për të kalëzoj që i kanë shua, kërësurë e jënë 500-400 shpi. Shpijet jënë, po s'ka banorë do? Shpijet tash banorë nuk ko. Bruja është që asësoj, si paralel jena me bruj me shpija. Tash mërë e asopë një shpi, Një lëgjë një në zëndës. Një klasë o konë edhe sërbë, jërë konë roje 12 shpi, shkitë Vojnikut, jërë konë aty sërbë roje. E kanë posë një paralelë dhe 15.000, 3 metën, ferati mësejke, me këta, me shqiptarë. Tha, i kumë po shqiptarë, tha, që ta më shqipë për mësej, tha. Rahmeti po shpirti. E këta, që ka shpë të të kalëzu, maspori, shkullën pej stanice që u konë u bo shkullë, Ferhatit Ullahi edhe Fazlias Moni Zbicës e kanë bo pej stanice shkullë,
edhe në shkoma I ka mësu thmin, edhe thmija mes një nxika ose në dërë t'i prodh drotë mundze, edhe kush ka borë, kush I ka kushtu zemra me jablej kaftar për një, për, në për klasa, se jesë kanë pas kushte. Qështë të mërë meni atyje, pse po largohet kjo popullat shtu, apo dypë më bëj pasur më në natës, është një lakmi e madhe e pasirushme, s'ka në pyjtje? A ty bes, po di që me thonë. Ata me thonë që ka me nejo në kishin halku me mu. Gratë po lakmojnë ma shumë qytet. Po. Nuk do në ku ka ahër, ku ka ljëpë, ku ka dhenë, dhe ato nuk I do në kërkosh. Ljëpt, dhe atë se hisë ljëpt, duken, Plesh nuk I dënë më kush. Edhe plesh qashtu, plesh që ka dosh ka kush, korë ja, nuk I dënë. Dëherë ka pas respekt. Dëherë ka pas respekt, ka pas njerë. U konë pak tuta, pak njera, respekti, ju në konë. Edhe edukata ka qenë që do në vjetri nuk I dënë. Nuk I kanë gjujtë qashtu. Ta shti... Ka I kyrë ne ku I Evropës, ta shti. Se, edhe 5 doma mi pas skeneroj, Qka jenë në vejli, nuk I nëzanë. Që I qujnë me qef, I qujnë, po s'ko ku se merë. Pasha zëtë e respekt nuk ko, sen nuk ko. Tash këta të rritë po ikun, po shkujnë tjera shtete. Po haku I besë edhe I punës, edhe po të kalëzaj që... Jo dhe punën, punë ka këtu sot duës, po nuk kanë qef mu njërësitë. Kanë qef me fitue jo, e mes mu njërësit hishë. Jo, kanë qef me njërësit edhe ku përbona në dyshim që po ikë përshkujnë edhe mjekëte, përshkujnë që se ishë jëmë dyshim që edhe këta që përshkujnë do të punësun, përshkujnë punën, këtu përshkujnë. Po përgjojnë ma mirë atje. Po gjojnë ma mirë. Rrugat ma të mirë, veni. Rrugat ma të mirë, veni, e finë të sigurisht se edhe që unë pinine në për dhe supermorje, në për dhe fabrikat vogla, në për dhe polipin punëtërës për gjojnë. Po, për e s'ka punëtor kratë punës nuk mund gjonë kërkun, nuk mund gjonë punë, nuk mund gjonë punë. Yes, gjonë. Djoli jam pej veniku për punën në Prishtinë për vatë. Po. Djetha erdhëm dhe u këthim, burë kësë bëjtë më punu, u këthim. Po, po, naturisht. Po, është një gjenje, thjeshtë është një gjenje eronë se njeste... Gë, ma shumë, Historia nuk e shkruan jetesë më të mirë që ka pasë Shqiptari. Ja, Shqiptarës kanë pasë kur jetesë më të mirë. Unë nuk e shkruan historisë, s'kumë një, asë për plezve. Pasë një më të mëdhe. Mas luftës dytë bëtë nëre. Nuk ka pasë pare, po ka pasë bënë ata shkica, u kanë thonë, do falit. Letra me vlerë. Letra me vlerë. Dejnë pej vëjniku, dejnë drenasin në Prishtinë për 2.000 bezë, ta me gjithë bezë me ble, me morë një nëngëse. Aponë me baskinja që kaqë nëngësët. Ska posë, fukarallak ka posë. Ta shti... Në qatë fukarallak njësë kanë jetu, jenë munu, nuk e në largue, nuk e kanë shu të rëjete. Kanë punu në Sloveni edhe në këtë... Kanë punu në Sloveni, kanë punu në Sloveni, kanë punu në Kroacije, në Malzije, ka mas... Këtë u Slovenië. Jenë munu si bleta. Si bleta me prusenet, kanë hje keqë atje vetë për vete, me një mu këshpise, me pasënu, me bëtë dëshka. Tesha s'ka posë, ka bo vakini më halë me një partirë që jenë shku në për vode. E për vode, po. Tash tesh a ka bëllë. E ka bëllë për se cili ka ka 5 katë ka letë. Po, po, tash 400 gram gruja I ka tesha. Tash ka tesha, tash ka bëllë është kënë pa tesha. A thërë s'ka posë, tash ka bëllë është kënë pa tesha. Bukë 47 në s'këna posë, edhe dhe të Austrisë, Tash gjuhet buka. Në njeri plët buka. Dhejnë 5 ditë s'ka në hongër në ako njeri në bashkë në luft, që s'ka hongër në java dhe ditë. Tash gjuhet buka, pasha zëti, zëti ko më në vëra. Tash gjuhet buka. Nuk jenë të jadit vlerën lirisë, një pjesë e modhe njëzë. Nuk dënë të jadit vlerën lirisë. Dhe tesha bëllë, si vesh bëllë, buk bëllë. Tesha bëllë... Se cila vetur, se cila shpi ka një vetur, ka dy... Besa ka dy e tri. Se cili njeri ka një telefon dorë, ose në gjepë... Ja dhe thmija.
Edhe fëmija 3 muaj, 2-3 vjeçare. Ka 2-3 fëmija, sa treva si di bën 5-6 muaj, mbet telefonin. Pasha zëtën ma mirë dinaj. Jo, unë kisha par vjetë mjeshtrit më ma fasadën në shpis, këtë djali që në gjimnaz. Tonëve ja u hidi si telefonat atyne, atyne mjeshtrive. Një unë i thabë ma i disë edhe temin, ata e vojnë e thatë grusë, jo, thanë në grusë, në pashë më s'ma berë. Ta është dinë, ta në finë fije, senët finë fije, po nuk jënë të interesun, veç që shohë Allah, vedesuhen popli pak ma mirë. Ta është që ke që vërrije e re, isha Allah mundët me avit diçka me... Po ndeshtë, se që la qeveri të isod i ka pas mundësit, po kur po dej po vinë pustet, ta po në mashtrojnë, po në premtojnë gjithë shka. Kur po vinë, që atë pasunin e modet, budgetit po ndojnë për veti mo. A dhe që shpja bojnë këta që po... që po premtojnë këtë në për fushota. Po. 20 pula i ka një reja bërë kënungë si një kjo kërë region. Tik, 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 ku shkojnë nga ta që klaknë. Për veti. Ata pula cilën që ashtu, kukrë në hanaj. Po. Këta po premtojnë, po mas më romit që ato cana senet që kajnë pa ma kërësure, pilon për pihojnë, pibullojnë për veti. Dhe, mjerisht nuk ka pos dalim prej filimit, kështu ka shku, po kjo është edhe rani shoshnormi një farmyre, se kapitalizmi nuk është rani barazis. Jo. Socializmi është taj që kërkon mi bo baraz djerës edhe me punu për krejtë, ta është rani tjetër, ta është të pothojnë po, pushtetin e kemi ndorë, na që e kemi marë votat, na e kemi drejt me shfryzuë këtë pushtet, dhe po e shfryzuë njërisht. Se cilin. Po veç nuk është. Por e është e tonëve, për tonë, po kur je puna me të bu që e qeveri e ndonë si ma smenimit vetë. Në rrotë por për ministra, për zavens ministra, një pjesë shkon për shëndetësi, një pjesë për arsim, po aja pjesa tjetër që shkon për investimi, ato e ndojnë me zveti, bojnë kapital, tenderi, i opin njerëzve, se cili të afrën vetë vetë, partiz vetë, jo të partiz tjetër. Jo, tashtë që ashtë është, e partiz vetës, e për... Ta për e mopin votët, për blinë votët. Po kështë përdyurin, po kështë përdyurin, po... Kështë pa thonë një unë, kur u hini Serbia, tha i shdo ku më barkë të mlajtë. Tha, ku për ne e muratu ka i sa gëllës. Pse? Tha që ka na hjek, mi au rritë borë ku në atyne. Ta shta dhe detë, ja u rritë më dhe këtyre në shkumë, tha diqëm. Këta po në rëhen, po në rëhen, po në rëhen, po s'piqujnë asë në 4 vjetë, neve po nga bjenë shumë. Milon 10 vjetë në gopen, po ta më në gopen ata mirë, vinë të tjertë, 30 këtë vinë të njën, edhe këta detë, edhe këta detë i mojë, mirë, nuk di isholla bëhet mirë. Mirë, vësa vesel, fëndejë shumë, fëndejë për këto biseda, për këto kujtime, sidomos për kujtimet e luftës, për kujtimet e jetës përgjësi, është ndërë dhe respekt kur njerës si ju kanë 81 vjetë jetë, njëhen vital, kanë ndërgjegje, kanë do kontribut për kome dhe adhe dhe këto nuk harrohen, to mesin për gjithmonë. Faleminderit, nera ju rritë, jëmë i knoqën, jëmë i gëzushëm që kom pas punë me juve. Faleminderit shumë, njëherë. Për shumë se, për kur gjo se jepi. Fërndirit, shumë fërndirit. Me shpresit do të shqibi, edhe herë tjera do të kontaktojmë, po të ketë nevoja, ose do të dhima tje me kamerë, ose do të rrasim prapë. Kur dëni, jenë të mirë se ordën, ku dëni? Të respektuar shikuas të televizionit Dilë dhe ju dëgjuas të Radis Kosovë e Lirë, kjo është e biseda që shpillua me Vesel Deli Kelmendin, nga fshati vojnik i Drenicës, luftetar i luftës së ushtrisë shtetërore të Kosovës, veteran i kësaj lufte, një burr vital i cili tërë jetën ja ka kushtuar Komitetit të Ardhevë. Mirë dëgjofshim dhe mirë pashim në emisionet e ardhshme.